nacionale edhe për program qeverisës. Për neve kjo është shumë më rëndësishme. Se fundja, ja, unë qenë kam i nëminuari për kryeministër. Po, çka jam unë jashtë këtyre temave e çështjeve nacionale dhe programit qeverisës? E kuptoni, po, a do të thotë kjo, nëse ta zëm, dikush thotë që nuk pajtohem që Albini jetë kryeministër. A do të thotë kjo që pajtohet me të gjitha tezat, idet, qëndrimet e lëvizjes vendosje? A do të thotë kjo që po pajtohet me lëvizjen vendosje, vetëm Albini s'i pëlqen, apo çfarë do të thotë kjo? Sepse nëse nuk pajtohet me qëndrimet, tezat, idet e vetë vendosjes, çka ka rëndësi që s'pajtohet me mua pastaj? Jo, në rregull. Po, domthonë, do të ka pasur situatë. Po, unë nuk jam. Po, po, thaçi në kadrin e sinjë. Unë nuk jam në politik as për le të themi shijet e mia estetike, as për formimin tim kulturor. Unë jam pikrisht këto qëndrime, këto ide dhe këto teza të lëvizjes vendosje. Por edhe një herë po them, nuk kemi kandiduar si të pavarur. Ne përfaqësojmë subjekte. Dhe Këshilli i Përgjithshëm ka vendosur për këtë gjë. Unë nuk kam pasur edhe në takimin e sotëm kërkesat e tila nga Lidha Demokratike e Kosovës. Natyrisht që ne kemi probleme nga kaluara. Natyrisht që kemi dallime në sotmen. Natyrisht që nuk ka garancion se negociatat shkojnë më së miri e kurorzojnë me sukses. Për neve është me rëndësi që mbas në takimin e dytë të merrmi vesh për të marrë vesh. Në kuptimin që jemi të interesuar për marrëveshje qeverisë. Janë edhe solucionet e tjera. Zgjedhjet e reja. Lëvizjeve vendosje nuk besoj fare që del keq në ato. Përkundrazi, ne do të ngritim edhe më shumë. Mirë po, jemi të interesuar që ta provojmë, që ta bëjmë qeverinë, sepse nuk kemi kohë për të humbur. Por, para se të bëni qeverinë, do të votoni kryetarin e kuvendit dhe kryesisë. E vërtet. Dhe qëndrimi është cili? Ne nuk kemi mbajtur... A do të blokoni institucionin, së do të votoni, sa të janë tash për tash, si pas kushtetutës, pani e ka drejtën e kryetarit të kuvendit, dhe i ka 69 vota, tash për tash. Duket që në javën arshme certifikohet rezultati, tha që do të ketë një muaj që ta caktoj datën e seancës inaugurimit të legislaturës së 6, do të bëhet betimi aty, dhe pas kësaj, caktohet edhe ja, apo emrohet për procedurë. Jo, po, emrohet nga pani pa. Kandidati i tyre për kryetar të kuvendit. Ne në kryesinë e lëvizjes vendosje nuk kemi mbajtur një mbledhje për qëndrimin që do ta kemi. Besoj që e din. Por unë çka mund të them tash është që ne nuk mendojmë që duhet të jetë zotri Veseli kandidat. Nuk mendoni që duhet. Thjesht nga ajo çfarë ka bërë në legislaturën e 5 prej bien që nuk e votoni. Prej fjalëve çfarë i ka thënë deputetëve ton e deri tek ajo keni kujdes se po vroni veten, nuk është dëshmuar si person i cili do të duhej të ishte kryetari i kuvendit. Nuk them që nuk është për ndonjë punë tjetër, po jo për kryetar të kuvendit. Po nëse pani e kandidon? Nëse pani e kandidon, atëhere unë besoj, po them, nuk kemi një mbledhje të kryesisë ende, por do ta votojmë kundër. Ne pranojmë që pani do ta kandidoj. Është një interpretim i tillë gjykatës kushtetuese nga vera e vitit 2014. Nuk jam pajtuar me këtë vendim. Kam menduar që është i padrejt. Sot e kësaj dite mendoj që është i padrejt. Republika jonë është parlamentare. Shumica e tërësisë duhet të jetë mbi të parin në garë. Sido që të jetë, jemi ku jemi, unë nuk besoj që pani nuk ka ndonjë deputet tjetër i cili është shumë adekuat për të qenë kryetar kuvendit se sa zotri Veseli, por e çon vendin zgjedh. Edhe po pse do të duhej që kryetari kuvendit të ishte sa ose askush tjetër? Po aty janë sa deputeti ka tash. Sa po the. Këshilli i Përgjithshëm ka vendosur për juve që të jeni kryeministër. Dhe s'ka pyetur atë, s'ka të bëj me emrat përveç. Ama për kryetar kuvendi, nuk është kryetar kuvendi, nuk e di pse ai duhet ta lidh fatin me pozitën e kryetarit kuvendit. Na është çështja a do ta respektoni apo jo nëse kandidohet ai? Jo, pa, është e drejtë që nëse nuk kaloni parit, propozohet sërish apo jo? Po. Shojmë dikë tjetër. Mendoj që
Kjo është një farë lloj mosbesimi në Partinë Demokratike të Kosovës. Unë besoj që PAN-i dhe PDK-ja kanë njerëz të tjerë përveç katër veselit. Që bë kjo punë tash që vesh kjo njerëz që ngatë. Pra, ju e dini shumë mirë me çfarë vote me shumicë dërmuese u pas zgjedhur Jakup Krasniqi kryetar kuvendit. Unë besoj që ka tash në PAN edhe të tjerë të cilët do të mund të ishin kryetar të kuvendit. Dhe gjithashtu nuk ishte qenë keq që kryetari kuvendit tjetë dikush gjithë përfshirës. Pra, të mos jetë dikush që bëhet me 60 vota e gjysmë. Dhe më dhënë, ta kemi një kryetar të kuvendit i cili në basë është edhe më i votuar se sa presidenti, që tjetë një shumicë më gjithë përfshirëse, jo ajo shumica e zorit, për kryetarët kuvendit, sepse kryetari kuvendit ka shumë punë me opozitën. Edhe unë nuk mendoj që duhet tjetë nëj figur kontraverze, nëj figur përqarse, duhet tjetë dikush më unifikus. Se është ashtu, ka punë me vetë vetën, se jo pretendoni që të jeni kriministët. Qeveria është diçka tjetër. Qeveria është vetëm program qeverisës. Por kryetari kuvendit në një republikë parlamentare duhet të ishë më gjithë përfshirës. Mirë. Mesajë, kjo është lajmë një orës parë. Shkojmë reklama dhe këthejnë në studio për programin